Mulla Idris Velekinca lindi në Velekinc, fshat në komunë të Gjilanit, më 4 qershor të vitit 1901. Mësimet fillore i ndoqën në mejtepin e Crnicës të Gjilanit dhe i mbaroi në vitin 1911 për të vazhduar studimet e mesme në medresen Atik, po në Gjilan. Pas një ndërprerje të shkollës, më 1926, arriti të diplomohet. Në moshën 25 vjeçare, bëhet imam dhe merr titullin mulla. Shërbeu në detyrën e imamit në Karadak dhe në Hogosht, fshat në komunën e Dardanës. Më 1941 u zgjodh në postin e bashkëligjëruesit të kuvendit fetar arsimor të Vakëfit të Shkupit. Në edukimin e tij si fetar, ai u nis nga disa parime kuranore dhe hadithore që përcaktonin vlerat e arsimit, të kulturës dhe të edukatës. Pa shkollim, thot ai, nuk ka as fe të mirëfillt, dhe nxënësit tan nuk duhet të mësojnë më vetëm për leximin e Kuranit, por edhe për njohjen e mjeshtrisë së shkrimit. Ata duhet i nisim në rrugën për ta njohur Islamin dhe jo për ta prezantuar si diçka statike. S'ka fe pa ato dhe. Të ndihmojmë njëri tjetrin me fjalë, me penë, me pasuri, të duhemi si vëllezër. Gjatë kohës si hoxh dhe bashkëligjërues, zhvilloi një veprimtari intensive në fushën e edukimit fetar me fryma të vetare. Hapi mejtepin e Pidicit për mësimin e djembeve dhe të vajzave. Organizoi legalisht mësimin e shkrim-leximit me alfabetin e gjuhës shqipe. Futi mësimin shqip në medresen Atik. Ushqeu mirëkuptimin dhe bashkëpunimin vllazëror me bazë kombëtare shqiptare në popullsinë myslimane katolike të zonës së Karadakut. Gjatkohës që ishte mësimdhënës në tre mejtepe njëkohësisht, shfrytëzoi sistemin monitor. Përgatiti nxënësit më të mirë dhe me moshë më të madhe për ta zvendësuar kur ai mungonte. Mulla Idrizi ishte kundër shpërnguljes së shqiptarëve. Në funksion të kësaj bindjeje atëvetare dhe humane, ai programonte në xhami, në oda e në kuvende, deri edhe në ceremonitë e vdekjes. Në formë kushtrimi, ai thëriste: "Jemi përgjegjës për varret e prindërve tan para Zotit dhe para kombit. Nuk guxojmë të heqim dorë prej tyre, t'i lëmë të shkreta për t'i lëvruar derat e naçalnikëve slav." Mulla Idrizi primte në aksionet për ndërtimin e urave, rrugëve, krojeve, mejtepeve, xhamive, mirëmbajtjes së varrezave, të cilat i shikonte si mjetë dëshmuese të bashkimit të popullsisë shqiptare. Uniforma e ndihmoi për të maskuar aktivitetin e tij patriotik. Mulla Idris Gjilani ishte një rilindës në kuptimin e vërtetë të fjalës në kushtet që kalonte Kosova. Në kohën kur Mulla Idris Gjilani ushtronte detyrën e ligjëruesit, numri nxënësve të Atik medreses të Gjilanit arriti në 734, nga të cilët 326 ishin femra. Po ashtu i organizoi shkollat lëvizëse me mësues shëtitës. Vetëm në zonën e Gjilanit u hapën 39 shkolla të tilla fetare, që zgjuante brezi i ri, ndjenjat fetare dhe ndërgjegjen kombëtare. Veprimtaria ushtarake për çlirim dhe bashkim kombëtar. Në prill 1941, Mulla Idris Velekinca ju kushtua plotësisht veprimtarisë politike. Si hoxh me forcën e Zotit, si mësues me forcën e fjalës, si luftëtar me forcën e armës, si komandant me besnikrinë e ushtarit. A i luftoj për unitetin teritorial të trebave shqiptare, luftoj kundër genocidit serb dhe bulgar, kundër komunizmit. Në qershor 1924, drejtoj betejën e Kikës, ku shqiptarët e udhequr prej ti dolën fitimtar kundër ushtris slavo-komuniste. Veprimtaria e Mulla Idris Gjilanit është heroike. E tillë është edhe periudha 1944-1949 dhe kallja e ti në zjarë, në datën e 25-26 nëntorit 1929. Ishte intelektuali kohës, i cili zotronte shumë gjuhë orientale, gjë që e mundsoi të njihet me arritjet shkencore të kohës, në fushën e fizikës, kimisë, mjekësisë, astronomisë të tjerë. Botoi punimet fetare, lindja e pejgamberit dhe vllazëria islame, të cilat parashkoheshin nga mesazhi i paqes, vllazërimit, bashkimit kombëtar të tjerë. Mulla Idris Gjilani, liria e vatanit nuk fitohet me partime tarafe, me të pafe e me shkije të veshur si shqiptar. Si komandant i shtabit të mbrojtjes kombëtare në nënprefekturën e Gjilanit, rojeve të kufirit në viset Prapashtic, Bujanoc, Preshev, Kumanov, u la amanet se njeriu ka një nën, ka një bab, ka një zot, ka një vatan që i detyrohet jeta. Pa vatan të lirë, nuk ka as jetë, as familje, as fe, as liri dhe as xhenet. Ishte njeri i penës dhe i pushkës, i cili dijen dhe guximin për veprim me patin në proporcion të barabart. Luftën për komunizëm, e cilësonte tradhti dhe mashtrim, par nga aspekti mënyrës së martirizimit, Mulla Idris Gjilani e mbylli jetën në mënyrën që ja preferonte vetes dhe bashk luftëtarve,
i pamposhur për lirinë e Kosovës dhe të kombit shqiptar. Pas sulmit në Gjilan, që u bë papëlqimin e Mulla Idrisit, a i sërohet në fshatin Tujec, e pasaj të familja patriotike Sadiku në Gjurishec, aty që ndroj 5 vjet me popullin dhe në kontakt të përhershëm me Levizjen e Rezistencës. Një dit, pas shumë kërkimesh, zbulohet dhe arrestohet. Djali i tij, Isa, ishte vetëm 7 vjeç, kur baban e tij e sollën të prangosur në burgun e Gjilanit, natën e 22-23 nëntorit 1949. Lajmi për arrestimin e Mulla Idrisit u përhap me shpejtësi. Nuk dinim se çfarë do të sillte e nesërmja. Shkuam ta vizitojmë, por nuk u lejuam ta shohim, thot Isa. Pas 3 ditësh, më 26 nëntor, familjes ja kumtojnë lajmin për vdekjen e Mulla Idrisit. Gjatë kohës së kaluar në hetuesi, Mulla Idrisi përjetoi torturat më të tmerrshme, por nuk u dorzua.